përshëndetje miq të dashur të emisionit veç 10 minuta. Po takohemi sot me sfidën e radhës. Sfida e për ditën e sotshme është me qit naftë, po i bi shkurt kështu. Pak është ftoftë, ama po dash më vesh me këto tesha që më marrë edhe klientët pak më seriozisht. Sash po pres më ardh dikush edhe më vazhdu me qit naftë. Derisa të vjen dikush, po sigurohna me ditë se ajo më të duk mirë me çdo tesha, edhe pse ku mujt mi vesh edhe pantollat, po diçish se di, nuk më isha me po veten qashtu, edhe mu doke që për marrë punën shumë seriozisht, e nuk po du, se është veç një sfidë për mu. Për momentin jena në Kastrat, qysh po shihet edhe prej teshave. Pe presëm, dërisa shkellu, këta shtim ekën, nuk e di pse, nëjse dikush ko ka të qit e kryte, okej. Qëtash për pres më orë dikush, edhe me vazhdu, me qit naftë. S'kom qit kur vet, nuk i qas kjerët kur vet naftë, po mësona, së është najsen e merë, e shtin, e nëzirë. Sa naftë kemi qit, apo më tregon? Sa unë kome ta qit? Sa? Bana kazı diyor. Unë të puluja. Sa kome qit? Hajtë të kazëm. Şişte. Okej. Tash? Şişte. Tejta? Şişte ve. Çamaştı. Që të mrana, a duna me shtyp në isan? Ne şişte? A është mirë? Şöyle. Qështu a? A me... Qëto a? Tash? Jo, se s'deshte ti me më tregu mu sa me t'i qitë. Kur t'u na me nale vetë? Ha? Shumë pak ta komi qitë. Për ndryshe, konsumatorët kur të vinë, me këtë kartet po më i kanë me i pas 5 cent zbritje. 5 atë, 5 këtë, bohën këgja shumë. Se ka orë dikush. Sa kemi qitë? Zak, po thot. Po, veç jam orë. Okej. Veç dalë me Veç të vetëm që e kena. Në zatë ma pa bindër? Okej, në zatë? Po, ta shëmësova. A e pat një pull dikon me prejk? Ku? Okej. Që ama huse, me qëtonjë, veç sot të kushenin. Preke me të kushenin. A qëto? Po. Shtavish. Qëto, a? Tash? Tash në ke vetë që. E qysh? Mira. A du të me mojt a veç? Jo, vetë. Okej. Në e ko mojt ma erët. Ka për mojt të kartela? Jo, dole. Shumë gjatë s'ko ka në bu, këto. S'ko ka na i senzor. Po ftoft valaverës veç. Se me punu dimrit. Sa? Që? Pse? Auslanderat, a? Siamo a Pakistan. Ku e shumë bre. Faleminderit shumë.
Mardhina. Hej, po pritoj me punu. A? Kur na? A më i vendim mu diqka? Po ta shoh uniformën bre. Ata qas dë naft për i shpis. A? A? Jo, mëra. Të punon këto, zëtnit, shko ta me marrë naft falas. Qa për du? Në se një mu muna i sanë, në mu mua abet. A? E kërë të shkuaj, e kërë të orarin, a? A? Okej. A ke hongër buk? Qa ke hongër? Okej. A ka mundësi mos më merë me konsumatorët e mi, s'po di pse po nga me mi marë. Këtë jetë me pasë. Jo, kë menej që pja qas falas. Unë e marë me marë i bakshesh, kë falas. Se dita kështë pja qasë. Jo, se shkurt e kom une. Veç 10 minuta, e kom kry gati. E që shë në gjitët që kjo se kere tam kur se mësum janë gjitë, vish ishta? Këtë kontakt, mirë. A, mira? Këtë qafënër, këtë të taj. S'kam thaj, une. Unë jam halal. Me së dashur kisha pas qef me nejt krejt natën që të, edhe me vazhdu deri vonë. E di që mas orës 12 bëhet kogja shumë që të me njerëz, po për shkak që është shumë ftoft edhe jam vesh shumë hall, nuk po muj me nejt ma gjatë. Po besoj që për atë sa nejtën bashk, edhe ashtu e kemi sfid me nejt 20 minuta, po besoj që u knaqëm bashk. E sfida tjera na presin nesër. Deri atëherë nga unë Anjeza, miru pafshim.